Dhe saloj është kaderi dhe ka gjë që e ndryshon kaderin. Kaderi është caktimi i Zotit, ose programimi që Zotit i ka bërë jetës në këtë botë. Pra çdo gjë është e programuar nga i madhë Zot. Dhe nuk mund të ketë diçka që ndodhë, po nuk që e parashikume dhe programume nga Zotit, ose sistemin e në gjuhën popullore e shkrujt me prej Zotit, pra e caktu me prej Zotit. Sepse nuk mund ndodhi në mbretërinë e Zotit, a diçka që është jashtë dëshirës, vullnetit, apo diturisë ti. Dhe kur themi kaderi, ne duhet kuptojmë katër gjëra. Duhet kuptojmë dijen e Zotit të pakufishme. Duhet kuptojmë shkrimin e Zotit të dijes së tij për çfarë ka të bëjë me njerëzit. Duhet kuptojmë dëshirën dhe vullnetin e tij, që ajo që ai ka ditur dhe ka shkruar të ndodhë, dhe duhet kuptojmë se çdo gjë që ndodh është e krijuar prej Zotit. Nëse kaderi kuptohet në këtë mënyrë, atëherë kaderi është shumë i thjeshtë. Zoti ka ditur dhe di gjithçka. Këtë që Zoti e ka ditë se çfarë do të ndodhë, si do të ndodhë, e ka shkruar. Dhe këtë që e ka ditur dhe e ka shkruar, Zoti dëshiron që të ndodhi, dhe në momentin që ndodh, Zoti e krijon. Ka diçka që është jashtë rregullit këtu? Asgjë. Këtu s'kemi as, si më thën, detyrim dhe imponim, po s'kemi as, si më thën, diçka që është jashtë kontrollit. Kush nuk beson, për shembull, nuk beson se ja imponoi Zoti që mos besoj, apo ai nuk beson se Zoti e ka ditë që ai nuk do të besoj, dhe e ka shkruajtur që ky nuk do të besoj, dhe Zoti do që ky njeri që Zoti e ka ditë që nuk do të besoj, mos besoj. Kush e ka fajin nëse dikush nuk beson? Zoti apo njeriu? Kush e ka? Zoti e ka faj. A një ka shkrujt. Robi është i pa faj shu. Qa kuptimi varë? Varë ka konteksti. Edhe njerë ta shpjegoj dhe leze. Zoti i madh mbi gjithë shka. Edhe që ky do të besoj, edhe që ky s'do të besoj. Në vitin 2018, Zoti e ka ditë që ky do të besojë dhe ky s'do të besojë. Dhe këtë që Zoti e ka ditë e ka shkruar. Dhe këtë që Zoti e ka ditë dhe ka shkruar, dëshiron Zoti që të ndodh. Dhe kur ndodh, Zoti më dhe krijon. Ka faj Zoti? Zoti ka shkruar atë që ka ditë. Pra nuk ka thonë Zoti, filoni, jo, këtë ky nuk do të besojë, dil këtejti. Filani, këtë do të bëjë besimtar, dhe pastaj ka bërë shkrimin. Zoti i madh ka ditur gjithçka, çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë, nga A-ja e kësaj bote deri tek Z-ja e kësaj bote. Dhe këtë që Zoti e ka ditë, çdo gjë në detaj, edhe pema, edhe gjethi pemës, edhe ai uji kur lëviz në pemë, edhe gjaku kur lëviz, çdo gjë është e shkruar. Këtë që Zoti e ka ditë, dijen e tij absolute, mbi se çfarë do të ndodhi në këtë botë, Zoti e ka shkruar. Ku? Çfarë vendi? Lauhe Mahfudh. Dhe këtë që Zoti e ka ditë dhe e ka shkruar, dëshiron ai që të ndodhi ashtu siç e ka ditur dhe e ka shkruar, dhe ndodh ashtu siç e ka ditur dhe shkruar ai. Ku është problemi? Ka ne problem? Plani i Zotit, e shkruar për Zotit, po Zoti i madh i ka lënë njerëzit të lirë. Pse Zoti e ka ditë se kush do të besoj, e kush do të mohoj, ky më nuk është faji i Zotit. Pse Zoti e ka ditë se ky do të besoj dhe ky s'do të besoj, ky nuk është problemi i Zotit, ky është problemi i njerëzve. E qartë? Pa Zoti në të vërtetë e ka shkruar gjithçka, po Zoti e ka shkruar në sajt të drejtësisë. Zoti ka shkruar atë që është e drejta, si do të ndodhë në gjëra. Po mirë, ka një pyetje këtu, atë ku është kuptimi që është e shkruajt në? Përderisa Zoti pas ka shkruar gjërat që do të ndodhin, pse duhet shkruar?
sepse nuk më ndodhi në pushtetin e ti diçka e pa ditur prej ti. Amo ne e dim shumë mirë që Zotit nuk bën padresi. O ma valem nahu, nuk kemi bërë padresi as kujt. E qartë. Tani nëse dikush nuk beson, ka faj Zotit apo s'ka? Kush e ka faj? Bravo. Po Zotit ja ka shumë i dola, që ki mos azje dhe drejtë. Allah e ka lëndorë të një. Ka thënë Zotit në Kur'an, u hedejnahun në gjdejnë. Çdo njeriu ja kemi sqaruar të dyja rrugët. Çdo njeriu, ose rrugën e cila është e vështirë, po që e çon në xhenet, ose pra rrugën malore ka thënë Zoti Akabe, ose rrugën e cila është rrëpir, po që e çon në xhenet. Pra është robi njeriu i cili zgjedh. Po Zoti në Kur'an, "Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'minu wa man sha'a falyakfur." Thuaj të vërtetën që ka ardhur nga Zoti yt. Kush të doj të besoj e kush të doj të mohoj. Dhe thot Zoti Xhelle Xhelalu në Kur'an, "O la usha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian." Po të dëshiron të Zoti, do t'i kishte bërë gjithë besimtar. Po çfarë? Po s'ka dash Zoti. Po çfarë ka bërë Zoti? Është tërheqës nga pjesa e dëshirës dhe vullnetit njerëzor. Pse e din Zoti? Është Zot. Po pse e ka shkruajtur Zoti? Sepse është Zot. Po pse ai do që këtë ndodhë? Sepse është Zot dhe s'mund të ndodhë asgjë e pa ditur prej ti në krim. I vetëmi problem që mund të lindi si problem në këtë çështje është hadithi i errësirës dhe hadithi i grushtave dhe hadithi i listave. Tre hadithe që kanë nevojë për komentim në këtë temë. Hadithi i errësirës dhe dritës, thotë Zoti ju paraqit shpirtrave. Kushe çdo shpirt që e zuri drita e Zotit në këtë botë është besimtar. Dhe çdo shpirt që nuk e zuri drita e Zotit në botën e shpirtrave, po mbeti në errësirë në këtë botë është jo besimtar. Ktu ka pyetje. Pyetja kush është? Po mirë, atë që e ka zonë drita, e ka zonë drita. Atë që e zuri drita, çfarë ka i faj ka ai që sot është jo besimtar? Po ma dhe përgjigjen je i fortë. Ta gjem, Abibi, një sekundë. Ta gjem, se thot për mendimin tim. Po mire, okay, jenë regull, ti qështi me kaderit e ke kuptu shumë mirë, deri këtu. Ta një vjen dikush ty dhe të pytë, marë thot, kam gjithë një hadith që thot puna e dritës. Kërë zuri drita u vëzu. Ati e në botë në shpirtave, në zdim që ka në dhe atje. Kë nuk e zuri drita, mbeti në errësirë, në këtë botë është i pa udhëzum. Tani thonë, unë çfarë kam unë që atje lartë të mëzuni drita, po mëzuni errësina? E njëta pyetje vlen dhe për hadithin e grushtave. Të Zoti mbush një grusht me shpirtrat, sa këta janë për në xhenet e s'du t'ja di për askënd. Dhe mbush një grusht dhe ta këta janë të xhenemi dhe s'du me atit për askënd. Dhe të kushtot, po mi çfarë kam unë së më ka zonë i grushti gjenetit, po më zonë i grushti gjenemit. Kjo është pytje. Pytja tretë është pytja listave. Pergamenit e sratë samë, një ditë nëzori një tip pergamenit madhë, ta kjo është lista e banorëve gjenetit, emrat e tyre dhe babalarve të tyre dhe fiseve të tyre. Dhe pergamenit për disa sekonda u shduk. Pas e nëzori pergamenit tjetër dhe tha, kjo është lista e banorëve gjenemit. E tyre dhe prindrëve të tyre dhe fiseve të tyre dhe u shduk. Tërë, qëfaj ka mund thotë dikush që më ka fut e me kjo lista për gjithë? Për të treja këto tre hadithe, në kader ka një përgjigje. Drita, grushti dhe lista ka zën ata që Zoti e dinte se do të zohen. Errësira, grushti dhe lista ka zën ata që Zoti e dinte se nuk do të zohen. Se Allah nuk bën padresit. Dhe çdo gjë tek Zoti është me drejtësi dhe me merit dhe me mirësi.